Arti gatimit, buk misri. Për këtë recet duhet 1 kg jel misri, 700 ml ruj, vaj ulliri, krip. Në një enë, ku kemi hedhur mjellin e misrit, shtojmë kripën dhe pak vaj ulliri. Më pas, shtojmë pjesë-pjesë ujin e ngrohtë në temperaturën 40 gradë Celsius. E përzije mirë me ndimin e një luge. Pasi masa është përzier komplet, marrim tavën të cilën përpara duhet ta luajmë me vaj ulliri. Me ndihmën e një furçe, sigurohemi që tava është luajtur komplet, gjithashtu edhe bordet e enës. Hedhim masën e përgatitur dhe e hapim në të gjithë sipërfaqen. Sipër, shtojmë edhe pak vaj ulliri. E pjekim në temperaturën 200 gradë Celsius për 40 minuta. Pasi është pjekur, e nxjerrim nga furri dhe mund të shijohet me djath fshati ose mund të vazhdoni me përgatitjen e përsheshit. Videon e përsheshit mund të shikoni duke klikuar tek lidhja që shfaqet në ekran ose duke vizituar faqen artigatimit.com. Ju poftë mirë! Për receta tjera gatimi, vizitoni faqen artigatimit.com dhe mos harroni të abononi në kanalin tonë YouTube.